pëlqen këtu më bën diçka. Sa po do bëj? Ta tërhesh këtë? A se më? Ta tërhesh këtë? Zumtë. Po mja strangull apo? Po jo, mos e ashtu, prit. Është lirë shumë. Ja, u ka ndalë. Do të rifiksim atë. Jo, kjo duhet të ngul. Po vida. Se kjo rinë shumë në ajer. Dhe po nuk ungu. Se që ja fusim tjetër se e merë të dyre. Po e shpo në e? Ose duhet kap me në i litarë në i gjë. Të ka ngellë cëtu. Që të refiksim. Po që shmi këto video të barta nga dolë? Pit? Ka ngellë së në më. Bjej me në i gjë, apet i bjej që shmi po. Kjo është fiks për dosën zë zvalin asë dhe kusë. Fiks që pësme dhe vizë, mas pedalë atë. Tanja, ti unë nëmoj me thru jetë, të në një? Qa pëse më dhe një? Vetë, dy gropa të kam jetë. Ku kemi tel? Këtu ka. Tel këtu sa dushë. E tjetra me. Do vini të apë një gropa të të dhëma të trumë në ma. Që gropa? E pa, a shtu i në bërë. E mirë s'ka që, më në mërë në mërë në mërë. Ta vim dhe tjetën, ta vim? A lirim këtu në rrëna? Po e ishtë shkurte. Po e rrëm dhe në mesë. Jo, së shkurte. Shfix. Pëjtë. Pse? O, Valer, më kap një vitella. Vitella qifteli? Edhe në bërërë, do mjabë dhe që këtë drumë. Po të marrë një me gjatë, po të. Do duhet një me gjatë. Pse? Nuk e... Kam për shtipin që. Me qenë se një dhe dosa, jo për që. Edhe është këtë janë, është më së tashë në të. Që vjetë? Që gjatë si zë e zëmë gjatë? Në shme shkurte. Po shkoj marrë unë një ati. Ja, ku shja. Okej. Me soj që, me gjithë i soj që e gërë. Po dhe shumë hjetin. Njësaj. Njësaj. Një këtë gjithë. Po shkoj ma një pak me gjatë. Ose ta presë këtu. E presë këtu. E? E ke spatën atë? E kam atë spatën. Okej, se e presë këtu. Qa do me pre? Një hu. Gjene një të gaqë me po. Po pre gjatë. Se s'po kanë që nga duen të ashe. Olena, mi kape dy telat lutam. Misë një 3-4 tele, o vële. Mërë, ashtë të patit në një. Këna... Në tërë më thotë ditë e bësh i bezdisë shumë. Më thot diteja i brëzdisë shumë. Më thua mua pra. Pa këtë përqeshi. Për pjesën. Tamam kjo kënga. Edhe të kemi ma, këtëm. Këte, këmë gujtë e i da kështë. Shpëtove? E. Nos.